Me përmendjen e Allahut që të sohën zemrat. Me përmendjen e Allahut, Zotit ton që ne ka falë, e ne ka kriju edhe ne furnizon, ne ka dhënë familje dhe fëmijë dhe tjera, Allahu subhanahu wa ta'ala, kjo Allah, kur të përmendet me një vend, ajo krijon atmosferë. Po nuk është e njëjtë, kur ti e kujton Allahin dhe janë me laqët me të ti prezentu, dhe i drejtuve me ndëgju fjarën e Allahu subhanahu wa ta'ala, kjo ardhë rizalillah, vetëm për Allah. Kjo ardhë vetëm për me knaqë Allahu subhanahu wa ta'ala, kjo është një vej për shumë e madhë. Dhe Ibrahim e Thejmen nuk ka pas ajo gjami, as dritare, as dyrë, për dhe sa ka firë e zoni sabajt e ka kujtu Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe sa ka ardhë namazi i sabajt e ka kujtu Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe s'ka ma mirë për besimtarët, për muslimantë, me u taku në kësi dhe gjami. Kjo është ajiman i flakt, ajiman i zemrës, ajiman i qiltët 100% që e kanë të sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Iman pasi